Mirëmëngjes dhe faleminderit gjithëve. Kjo është skuadra jonë e mrekullueshme e njësisë numër 10. Dua të falenderoj të gjithë ata që punuan shumë fort në këtë që është sot rezultati i parë zyrtar, fitoria jonë në njësi numër 10, zemër të Tiranës, me skuadrën tonë fantastike, djemve dhe vajzave të mrekullueshëm që janë dedikuar pa fund. Një falenderimi veçant, a i është ende duke ndjekur proceset zgjedhore, edhe në njësi tjera, edhe për garën që është brënda partisë socialiste për të thyrë hersin edhe për të punuar në gjithë teritorin, po një falenderimi veçant Fatmir Gjafës edhe gjithë frymëzimit që a i dha taj skuadre të mrekullueshme, edhe punës plot dedikim. Dua që të ndaj disa konkluzione. Spari kemi pasur një natë të gjatë gjithë, kështu që dua të falenderoj të gjithë kolegët e medias për gjithë shërbimin që na kanë ofruar, për informacionin që na kanë dhënë, edhe për gjithë angazhimin e jashtëzakonshëm. Ne gjatë gjithë ditës sot do të kemi rezultatet ngjashme, po përgatitemi për fitore në të 42 njësitë e Tiranës. Dhe duke pasur parasysh që ka qenë një natë e gjatë, do doja që t'i ftoja të gjithë ata që janë përfshirë në procesin e numërimit, që t'i shkojmë këtij procesi deri në fund. Unë ndaj bashkë me kolegët e opozitës mendimin që ne kishim zgjedhje të shkëlqyer atje, e ndaj me ta mendimin që ne duhet të pranojmë rezultatin dhe ndaj me ta mendimin që s'ka kohë për pushim, përfshi dhe numërusit. Kështu që dua të shpreh angazhimin e Partisë Socialiste dhe të kryetarit ton Edi Rama që gjithë numërusit tan do të bëjnë maksimumin për të punuar me orare të zgjatura dhe do doja të kërkoja të njëjtën kortezi edhe për numërusit e palës tjetër, duke menduar që sa më shpejt mbyllet ky proces dhe sa më korrekt të jetë përfundimi i numërimit, aq më shpejt ne mund të përveshim mëngët dhe t'i kthehemi punëve të mira për qytetin ton edhe për Shqipërinë ton. Për të gjithë ata që votuan masivisht dhe që na dhanë një fitore të jashtëzakonshme në njësinë 10, që është një nga njësitë më të balancuara në histori, ka shkuar njëherë majtas, njëherë djathas, për gjithë ata që na votuan, unë ju falenderoj nga zemra që zgjodhët na jepni një mandat të fortë për njësinë 10, edhe një barometër për gjithë pjesën tjetër të Tiranës. Për ata që nuk na votuan, ju them që do t'ju shërbejmë me përulësi, do t'ju shërbejmë njësoj, do t'ju shërbejmë me respekt dhe do jemi aty për çdo nevojë të komunitetit, pavarësisht bindjeve dhe pavarësisht votës suaj. Jemi këtu që ta administrojmë këtë fitore me përulësi, ndaj dhe do doja që duke filluar nga sot, duke qenë se jeni skuadra e parë që e mbyll procesin me një sukses të jashtëzakonshëm, Duke filluar nga ata që shërbejnë në njësinë tonë vendore, tek secili prej nesh ka ardhur koha që të shtrim dorën atyre që kemi përballë. Ata nuk janë armiqtë tanë, ata thjesht janë shqiptarë të tjerë që kanë pasur një bindje ndryshe nga jona për mënyrën se si mund të ecnin përpara. Fitoj bindja jonë, kështu që ky është momenti, kjo është koha që ti përqafojmë, kjo është koha që të shtrim dorën, kjo është koha që t'ju themi ka më shumë gjëra që na bashkojnë se ato që na ndajnë, edhe nuk ka rëndësi nëse janë demokrat apo socialist, ne të gjithë jemi një. Ndaj edhe mezi pres që nga mbyllja e kësaj fushate për të pasur votat dhe për të pasur mandatin për të qeverisur, do doja që të fillonim një tjetër fushat, një fushat vllazërie, një fushat përqafimesh, një fushat bashkëpunimi me shqiptarët e tjerë që ndoshta mendojnë ndryshe nga ne, po kanë të njëjtat ambicie dhe ëndra për qytetin tonë. Shumë faleminderit të gjithëve, do të shihemi gjatë ditës. Faleminderit shumë.